U eksitua gjatë kërcimit me mua, deklarata e konkurentes së përputhen, vënë në siklet të riun. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Rushet e Astriti janë dy nga konkurentët e përputhen që javët e fundit kanë qenë më shumë aktiv për shkak të pëlqimit ndaj njëri tjetrit, por edhe hyrja e Alesjas mes tyre. Astriti shfaqi pëlqime edhe për Alesja ndërkohë që ishte në takim me Rushen, dhe kjo solli fundin e misis mes vajzave dhe tani të dyja do të luftojnë për të. Por Astriti tashmë është pozicionuar kundër Alesjas dhe shpeshherë quan mashtruese dhe të pafytyrë. Rushja dhe Astriti realizuan një kërcim së bashku, por deklarata e saj pas kërcimit me siguri ka vënë në siklet të riun shqiptar nga Kosova. Pas Rushes, Astriti u eksitua gjatë kërcimit me të dhe ja vuri në dukje edhe kur po përqafoheshin në prapa skenë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.